Rogelio Lopez është një shofer autobusi që e merë punën e tij aq seriozisht sa e kryen atë me mjaft humor. Lopez është bërë një sensacion në mesin e Argentinasve në Buenos Aires për personalitetin e tij të rrallë. Gjatë punës së ditë të përditshme, Rogelio përshëndet pasagjerët e kësaj hipi në autobus dhe madje prezanton të njohurit me pjesën tjetër të udhëtarëve. Kur ulem këtu nuk ekzistoj më, Rogelio Lopez nuk ekziston më, vetëm njerëzit ekzistojnë. Është detyra ime t'i trajtoj me dinjitet dhe dashamirësi çdo person që hyn në autobusin tim. Për këtë arsye kur hypi një mirëpres me ngrohtësi, gjë që është diçka mjaft e mirë për njerëzit. Për të puna e ti nuk konsiston vetëm në drejtimin e automjetit, por edhe në shërbimin e mirë dhe e pasagjerve. Disa udhëtarë kontrollojnë rregullisht llogaritë e mediave sociale të Rogelios për të parë oraret e ti të përditshme, si dhe videot dhe fotografit që shpesh i bëjnë pasagjerët. 56 vjeçari ka që nga viti 1990 që merret me këtë punë. Ai mbërriti në Buenos Aires për të nisur shkollën e mesme, por kur pa vëllain e tij duke punuar si shofer autobusi, ai ra në dashuri me këtë punë, e cila i jep pozitivitet jo vetëm atij, por edhe udhëtarëve.